Një orë para se të zhvilloheshin takimet elektorale të kandidatit të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për Vaun e Dejës, polici i zonës Gjergj Dodani i hapi zjarr Fred Hilës, vëllai të kreut aktual të komunës së Bushatit, Zef Hila. Incidenti ndodhi në orët e pasdites në rrugën që të çon për në Vaun e Dejës. Kreu i PD-s në Shkodër Ramiz Çoba tha se inspektori i rendit për zonën i bllokoi rrugën vëllait e kandidatit të PD-s për bashkinë Vaun e Dejës dhe qelloi me armë. Inspektori i rendit i komunës Bushat, Gjergj Dodani, ka tentuar të vras vëllain e kryetarit aktual të komunës dhe kandidati Bushat dhe kandidati për bashkinë Vaun e Dejës Zef Hila, Fredin. Ka qelluar dy herë në drejtim tij. Ne kemi njoftuar forcën e rendit, kemi njoftuar prokurorinë. Për kreun e demokratëve në kryeqendrën e Veriut, ngjarja ka motive politike. Efektivi i policisë Gjergj Dodani ishte kallëzuar në Ministrinë e Brendshme, pasi sipas demokratëve ushtronte presionin ndaj banorëve për të votuar të majtën. Në fakt, e vërteta është që zoti Zef Hila e ka denoncuar një diçka të tillë tek drejtori i policisë, e ka denoncuar tek të gjitha strukturët e policisë, sepse ky person, Gjergji, ka 3 javë që hynë derëm deru banë presion në të gjithë zonën persona fshatarëve që duhet të votoni për kandidatë e Partisë Socialiste, ose do futinin burg për drita, për ndërtime pa leje. Ndërsa Partia Demokratike shprehu shqesimin e thellë për këtë incident, në deklaratën për mediat, thua si një efektiv policie hapi zjarë me armën e shërbimit ndaj vëllait të kandidatit për bashkinë e Vaun e Dejës. Partia Demokratike dënon me forcë këtë akt dhe i bën thirrje prokurorisë të marrë masa për këtë ngjarje të rëndë.